Ky program është prodhim i kanalit ton. Përshëndetje ndjekës të programit. Për ju sot po paraqesim një tregim të një zonje, e cila na e dërgoj këtë histori nga Turqia e Largët. Historia fillon në këtë mënyrë. Ju përshëndes fansa dhe administrator të programit. Jam një zonjë e cila jeton në Turqi dhe së bashku me familjen këtu punojmë. Përndryshe, jam nga Veriu i Shqipërisë. Ne si familje u nisme për Turqi së pari si turist, duke mos pas plan që të qëndronim atje për shumë kohë. U nisme për 10 ditë, por ja që u mbushen 10 vite dhe ne akoma jemi këtu dhe jemi të punësuar në një hotel shumë të mirë dhe luksos në atë zonë. Po ju tregoj se si ndodhi që qëndruam pasi se kishim pas plan as pak të qëndronim. Unë me burrin të shkonim në pushime, një javë, sa po arritme në hotelin që kishim rezervu për mes një agjensie, na u dukë si kur ishim në ëndër, që ishte diçka i tillë, shumë luksos. Ishim në orët e vona të ditës, kur arritme dhe u lajmëruam në recepcion dhe i morëm me çelësat e dhomës. Sa po u rregullume në dhomë, u ulme në restoran të hotelit që diçka të merrim të freskoheshim mbas udhëtimit të gjatë. Sapo u ulme në tryzën tonë dhe nisme të konsumonim, tek ne i arriti një zotri i moshës sime, i cili me një busqeshje të ëmbël na afrohet dhe na uron mirëseardhjen. Na pyetë së pari se a e lejon të ullet me ne për një 2 minuta, e që nëse patem që ne na pengon dhe i themi lirëshem ullu. Sapo u ull u prezentua dhe na thot që jam pronari i hotelit dhe është shumë i lumtur që jemi nga Shqipëria, sepse ai ishte me prejardhje nga vendi ynë, e që na tha që gjyshi i ti ishte nga qyteti që ishim ne, ishte një rastësi e çuditshme. Na tregoj edhe mbiemrin, të cilin e kishte të njëjtin mbiemër si kur ne. Bas një bisedit të këndshme e të gjatë, arritme në mendimin që ne ishim koshrinjët e ti të larë, po që prindit tanë dikur kishin qenë prej një familje. Aq ju bë qefi sa që na tha që jeni mësafirit e mi sa të duani, a më së pako 10 ditë do të qëndroni. U që dhe iku prënari dhe ne u habitem që si është mundur të gjenim një koshrinë tonë në këtë vend. E dinim që të pare tanë kishin shku në Turqi, dikur, por s'kishim djeni për këtë koshrinë që ishin disa familje, po thuaj se më shumë se ne që ishim në Shqipëri. Qëndruam një 3 ditë dhe për çdo ditë vinte na përshëndeste. Dhe na këtë ditë ulet me ne dhe na thot: po si kur jo të qëndroni për disa kohë të unë e të punoni se paga është e mirë dhe ju me duheni mua. As që kishim dërmend një diçka të tillë, por i thame që do mendohemi. Bisedua me burrë në mbrëmje, po sikur të qëndrojmë një vit,
ti ndihmojmë ekonominë sonë dhe pastaj të ktheheshim. Pas një 5 ditve i thamë që po qëndrojmë, një vit e pastaj do kthehemi. Ju beqefi shumë dhe na tregoj se për çfarë i duheshim në të punonim në atë hotel. Basi unë e kam vrej që komunikoni njëri në gjuhën angleze e tjetëri në gjuhën gjermane, ju më duheni që turistet që vinë në hotel ti ndihmoni në mënyrë që ato të kenë shërbimet më të njohura se çfarë afron hoteli. Dhe ne ja nisme që ditën e gjashtë të punoni. Dhe i binte data dhe dita e parë e muajit. Puna ishte shumë mirë. Pronari edhe më i lumtur se ne me të vërtet kujdeseshim që secili turist të merrte informatat e duhura. Me kalimin e kohës ne blem edhe një shtëpin tonë, se e gjetme që na leverdiste edhe shtëpia edhe çmimi. Kalon të koha dhe ne mësonim diçka të re dhe puna ishte shumë mirë. Një dit ne që isha në punë, vjen pronari tek unë dhe më thotë që diçka kam me të tregu, por mos mendo se jam i zemruar. Për kundrazi, jam i lumtur që kushriri im kujdeset aq shumë për gruan time. Por njëkohësisht edhe gruaja ime e kam vrej që është më e lumtur këtë ditë. Mua më intereson që njerëzit tek unë të jenë të lumtur, kështu që edhe vetë jam i lumtur. Pa ta shohim çfarë kemë me tregu dhe ai e hap telefonin dhe ç'të shihja. Burri im masazhonte shoqen e pronarit dhe mbas disa minutave filloi me duar dhe prekte livadhin e pronares. Dhe ajo ishte e kënaqur me veprimin e burrit dhe ja bënte me dorë që vazhdo. Sapo e mori konfirmimin, burri e mori mikun e tij dhe ja tregoi hyrjen e livadhit, ku e drejtoi dhe arriti deri në fund me takimin e parë pa ndaluar fare. Diku për një gjysmë ore pune që bën mua për çuditës më bëri as pak të nervozohem. Vetëm e shyra pronare dhe i them: po tani çfarë do ndodhi? As që mos e diskuto fare, mua më duhet një burr si burri yt, se për ndryshe unë s'kam kohë ta masazhoj gruan time. Por kisha me të këshillu mos ndrysho qëndrim, le të vazhdojnë si të dojnë, se për mua kryesoria është që mos të ketë mos marveshtje. Puna e sen mirë, pse të prishemi? Unë dëgjoja dhe ndërko isha lagur e tëra. S'ja ndaja sytë, kam me fliste dhe ndërko s'mu dorua dhe shtrina dorën dhe mora mikun në duar. Edhe mua me duhet i them diçka që të qetësohem, se ti veç qenke i qetë. Për çudi zbëri zë, por e pranoj lojen time dhe e la mikun të shkoj ka e drejtoja unë. Po thuj se isha e përgatitur, se kisha bërë disa skena të tilla edhe së bashku me burrin, por kisha pa edhe filmat të ndryshëm. Dëshira me madhe gjithmonë ishte që kambe të vendosja mbi supe, ashtu bëra dhe në këtë rast dhe me një herë miku
depërtoi hyrjen e livadhit dhe arriti deri në fund. Murdoch miku i tij ishte më i madh se ndjeva që gjatë kohës sa arriti në fund me bëri të lotoja. Për një gjysmë ore pune e bëri të kullonte ujin nga hyrja e livadhit dhe nga lodhja si isha në gjendje të ngopësha me frym. Sa që mu desh një 10 minuta të reguloja frymarrjen e të qetësohesha. Këto pun i përsërisnim her pas here dhe ishim të lumtur edhe ne edhe pronari dhe kështu që koha kalonte dhe ne nuk e ndjenim që kishim kalu disa vite dhe vendi na ka bërë për vete. Akoma se kemi vendosë kur do kthehemi. Përsëri në vendin tonë. Shiqus të nderuar, kjo ishte historia e programit tonë. Faleminderit që na ndiqni dhe vazhdoni kështu.